Dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Tani në këtë studio jam së bashku me zonjën Sidita Halluni, punojse në bibliotekën Marin Barleti të qytetit tonë. Sidit, mirë se erdhe. Mirë se vëgjeta. Në fakt, takimi me ty më ngjall gjithmonë interes. Vetëm para pak ditësh, në kuadrin e veprimtarive për ditën botërore të librit, në bibliotekën Marin Barleti ishte një ekspozit. Një ekspozit 3 planshe, drejt për drejt me librin, drejt për drejt me punën në librin e digjituar, me librin digital, dhe drejt për drejt me audiolibrin volumi.com. Ishte një triptip, do të thoja, një këndvështrim në 3 kënde të librit. Natyrisht ne kemi folur vazhdimisht për bibliotekën Marin Barleti, punën që ajo bën në propagandimin e librit, në promovimin e tij. Kemi folur për volumi.com si një mundësi e takimit audio të librit. Biblioteka digjitale, natyrisht jemi njohur, por unë sot mendoj të njihemi akoma më shumë. Në fakt, çfarë është biblioteka digjitale Marin Barleti? Është nisma e parë e bibliotekave. Një veprimtari e tillë e ka bërë Shkodra dhe shpresoj ta mbajë me sukses. Atëherën, biblioteka digjitale është që të siguroj qasje të drejt për drejt të informacionit në formatin digital dhe jo digital, qasje dhe ruajtje trashëgimisë kulturore dhe shkencore, gjetje lehtë e materialeve, përdoruesit të kenë mundësi të shfletojnë librat nëpërmjet aplikimeve bashkohore. Pra mjafton të kesh thjesht një laptop apo një kompjuter me internet dhe jemi ne tek studiuesit dhe tek përdoruesit pa pasur nevojë që ata të vinë në biblioteken tradicionale. Pra që t'ju ofrojmë kushte sa më komode dhe të rehatshme për studim. Interesante, ndërkohë që kjo punë nuk ka nisur sot, me sa di unë ka 10 vite, dhe numri i faqeve i kalon 5500, ndërkohë numri i librave, periodikëve, inkonabulave e tjerë është i shumë, do thosha, kanë kaluar shifrën mbi 85. Mund ta tregoni si janë përzgjedhur këto materiale për të digjituar? Atëherë, siç e dim që biblioteka e Shkodrës është ndër bibliotekat me pasurinë dhe vlerat më të rralla ndër bibliotekat e Shqipërisë. Jemi munduar që të përzgjedhim librat dhe periodik që i shërbejnë studiuesve të ndryshëm, këto materiale që përpara ishin të ndaluara të konsultoheshin, dhe tani themi se ja kemi arritur këtij qëllimi që ju kemi dhënë studiuesve një paketë të plot librash, pra janë libra, konkretisht janë libra studimor. Themi 85, dikush mund të thotë 85 libra as 100, po të përkthehen këto 85 libra, janë diku te 19.000 e ca faqe. Pra, po kështu janë revista, koleksione të plota, pra janë 17 koleksione të plota, po të shohim revistën Hydhi i Dritës, që fillon nga viti 1913 deri në 1944, pra është komplet 276 numra që ka komplet është digjituar. Që përmban 100, po që ka gjithë këto. Janë gjithë numrat. Pra janë kalendar, janë, siç thotë edhe ju, inkunabulat, 4 inkunabula, janë harta, janë dorëshkrime, pra janë rreth 55.000 faqe në online. Duke filluar nga Meshari, Gjon Buzuku, Meshari, Doktrina Kristiane, 15 volume, Visare të kombit, pra që janë folklor, studi dei storici di Venezia, pra janë 10 vëllime të historisë e Venecias, por fatkeqësisht 3 nuk i kemi, vetëm 7 janë, që janë të digjituara, janë kultura islame, Kombona e së diellës, revista Agimi Albania, Cirka,
janë revista materiale pafund. Libra të mjedës, Dhe fishtes. libra të mjedis, ndërshkrime të fishtes, patjetër. Natyrisht kjo është një punë e vazhdueshme. Ju keni qenë direkt e marrur me këtë proces. Si është procesi i digitalizimit? Si është realizuar? Procesi i digitalizimit, pasi bëhet përzgjedhja e materialit që duam të digjitojmë, pra ne kemi bërë pamundurën që librin mos ta dëmtojmë. Se po të shohim në repartet e digjitimit, po të flasim në Londër, atje libri shkepet lidhja dhe skanohet faqe për faqe. Ne nuk i kemi këto kushte dhe jemi munduar që të bëjmë skanimin pa dëmtu librin, por dhe cilësia të jetë e mirë për përdoruesin që do ta shohin. Pasi bëhet skanimi, konvertohen gjithë këto faqe në PDF. Libri ka në fund ka dhe një indeks, pra gjithë ato titujt e librit janë shkruar në PDF. Kësaj PDF i kemi vënë dhe një vulë të bibliotekës. Pra Vulë digjitale, që do të thotë që kjo punë është bërë nga Biblioteka Marin Barleti, por dhe ky libër mund gjehet në këtë bibliotekë. Por gjithashtu kjo PDF ka dhe një kod, një password, që personat që do ta marrin mos të kenë mundësi që të damtojnë PDF-n, të presin PDF-n, të shtojnë diçka tjetër, pra ju japim të drejtën studiuesve për ta marrë, por jo për ta dëmtuar, për ta marrë ashtu në origjinal, as për ta tjetërsuar. Për ta marrë ashtu në origjinal, siç është dhe në libër. Në fakt, si mund aplikohet për të hyrë në këtë faqe të bibliotekës suaj? Është krejt e thjesht, mjafton që në Google të kërkohet Biblioteka Marin Barleti dhe aty del katalogu i gjithë materialeve digjitale që janë të radhituna në mënyrë alfabetike. Gjatë kësaj kohe, sa e vizitueshme ka qenë faqja digjitale e bibliotekës Marin Barleti? Ka qenë e vizitueshme, pasi ne nëpërmjet Google Analytics masim vizitorët dhe është e kënaqshme. Por nga ana tjetër, shpesh herë marrim dhe emaile ku na pyesin se si mund të hyjmë që të kërkojmë librat tuaj, pra si çfarë hapash duhet të ndjekum. Pas ekspozicës që u organizu me datë 25, kemi marrë dhe emaile falenderimit ku na falenderojnë nga jashtë që kjo bibliotekë është një vlerë dhe një ndihmëes e madhe për ne që jemi në emigrim. Jo më larg se në muajin shkurt, unë kam pas duhet diftoj një rast, një student që kishte ardhur nga Franca dhe mori librat në albanologji dhe erdhi, unë këto libra tha do t'i fotokopjoj. I thash, këto libra unë i kam gati, thash, dhe t'i dërgoj me email. Po tha, si ka mundësi, tha, unë kam prej, tha, biletën, tha, apostafat, ju doshin për temë masterit, që po kryte në Francë, unë kam prej, tha, biletën apostafat për marrë në Bibliotekë Shkodrës për me marrë. Pra, do të thënë, është një ndihmës që ne ju japim. Është një ndihmës e jashtëzakonshme. Ndërkohë, do desha të dija libri në vite, ka kritere të veçanta për të hedhur digital, ka pengesa, sepse jo të gjithë librat mund të... Po, jo të gjithë librat, sepse është e drejta autorit, por këto janë libra që ju ka kalu e drejta, sepse janë libra, pa 70 vjet, ju ka, domethënë janë libra që në 1900, 1800 e sa janë librat e mjetës që datojnë, pra domethënë janë që ka kalu autorsia. Po, ndërkohë që me sa pash gjatë veprimtarisë mund edhe autor të veçantë mund të dhurojnë të drejtën e tyre, ashtu siç ka bërë për shembull Skënder Temali. Po, profesor Skënderi na ka dhuru 3 libra, ku së shpejti edhe ato do t'i hedhim në online. Pra është edhe një mënyrë që dikush i cili nuk e shikon në mënyrë fitimprurse të drejtën e autorit mund... Por Skënder Temali na ka dhuru librat e ri, pra që ka butu ai kohët e fundit. Janë ndrysh nga këto të vjetrit fare që kemi. Natyrisht. Me një program ritmik patjetër që ju keni atë planin tuaj të digitalizimit të mëtejshëm? Programi është që ne të ecim, pra puna që ne
Po bëjmë dhe marrim nuk kam qejf me thënë lëvdata, po falenderimet e Natyrisht mirënjohje. Mirënjohje nga studiusit na bën që të ecim edhe më shpejt dhe t'ju japim mundësi të konsultojnë edhe libra dhe materialet e tjera që ne kemi në plan. Për shembull, në plan tani kemi shkrimtar shqiptar që janë në albanologji dhe periodik të ndryshëm që Fondi Albanologjisë ka pa fond dhe Biblioteka Marin Barleti. Si bashkëpunoni me institucionet shkencore, për shembull me universitetin, në mënyrë që këto kërkesa të harmonizohen edhe tek ajo që ju ofroni? Bashkëpunimi është i shkëlqyer, pasi ndoshta për arsye të ndryshme, jo komplet koleksioni mund të jetë i plot në bibliotekën tonë dhe ne i kemi patur raste shkëmbimi, kemi huazu nga biblioteka e Universitetit të Shkodrës për të plotësuar këtë koleksion. Pra, do të thënë kemi marrëdhënie dhe bashkëpunim shumë të mirë me universitetin. Kishte edhe një pyetje si ditë prej shumë vitesh ti punon aty në këtë sektor, edhe në sektor të tjerë, gjithmonë një qasje aktive me librin, me letërsinë, me botimet, kur merr në dorë një libër që i hyn procesit të digitalizimit. Ndjeshmërinë tënde rreth një libri apo një tjetri? Ndjeshmëria është e bukur kur nisesh që do të arrish të ndihmosh dikën. Pra dhe kjo të bën që të ndihesh më rehat. Pra sepse unë po bëj një punë, por a do t'i shërbej dikujt? Dhe patjetër që do t'i shërbej dikujt. Është një punë e mundimshme shumë si proces. E duke parë këto, do të thënë, teknikat e punës që ne kemi, që ndjekum, nuk është edhe krejt e lehtë, por ajo dëshira e mirë për të punu na ka bërë që ne të ecim përpara. Do të kujtoj këtu që e kam pas shumë, pra ne punojmë me një skaner shumë të thjeshtë që nuk është për atë punë. Dhe do të kujtoj këtu një gazetën Posta e Shqipnisë. Është një gazetë, një format tejet i madh. Dikush tjetër që dëgjon thot gazeta 4 faqe ka. 4 faqe ka, po ne i kemi lidhjet 1 vjeçare. Dhe imagjino gjithat gazetë, pa dëmtu, ta marrësh, sa ta sjedhesh një faqe, pra gjithë ule ço gazetën në skaner është pak e mundimshme. Po kështu kujtoj edhe librin Shqipëria 1927, që është një libër me 780 faqe, një libër voluminoz, pra për kushtet që kemi ne, është e lodhshme dhe e vështirë. Po gjithsesi është një punë e lavdërueshme. E lavdërueshme dhe kënaqësia është e madhe kur arrihet në fund që të shifen rezultatet. Natyrisht, siç tham, është një punë e vazhdueshme. Në vëmendjen tuaj, çfarë keni aktualisht në proces të digitalizimit? Pra janë periodik të ndryshëm që nuk kemi arrit akoma, dhe librat të autorëve shqiptarë, se deri më tani kemi punuar vetëm autorë të huaj, tani do t'i rikthehemi shqiptarëve. Pra librat të shkrimtarëve të traditës? Të traditës, po, që janë në Fondin Albanologjisë. Natyrisht është një punë inkurajuese, të duket paksa e heshtur, por flet shumë, sepse është një mundësi tjetër e qasjes me librin, e mundësisë që ju jep lexuesve kudo që të ndodhen në botë, që të shfletojnë librat e Bibliotekës Marin Barleti. Prandaj dhe aktiviteti i fundit ekspozita u konceptu, sepse po t'i thush atij tjetrit 85 libra, thot 85 libra asnjë, por kur pra dashamirësit e bibliotekës të vinë dhe të shohin 85 librat aty dhe gjithë periodik, hartat, ngjanat, do të thënë impakti me librin fizik, atëherën të beson edhe ty çfarë volumi dhe çfarë punet ka bë Biblioteka Marin Barleti. Por natyrisht dhe çfarë pasioni dhe dashurie për librin. Patjetër. Si gjithmonë një bibliotekë publike në shërbim të publikut, të njerëzve ju ofron mundësi të ndryshme dhe një nga këto mundësitë e kohës është libri digital. Si ditë, unë të falenderoj shumë për këtë hapësirë
të librit digital dhe këtë informacion apo këtë qasje, sepse dhe ne, radio publike, ndërkohë që dëshirojmë të shërbejmë njerëzve me informacion, me çdo gjë që lidhet me interesat e tyre. Është një organizim shumë i bukur i Bibliotekës Marin Barletit të qytetit tonë. Falenderoj shumë ty që ishe sot dhe të uroj gjithmonë sukses në pasionin tënd për punën me librin në të gjitha sferat e tij, por tek libri digital një qasje vërtet e bukur. Faleminderit dhe unë ju uroj sukses në punën tuaj të përditshme. Faleminderit si ditë, shëndet e jetë dhe mbarësi. Faleminderit.